Vitet e fundi, teknologjia e informacionit është thyer në një nga fushat më të preferuara për të rinë shqiptar. Informatika, siç njihet në universitetet tona, tashmë është një degë mjaft e frekuentuar nga studentët. Fakulteti i Shkencave të Natyrës e ka hapur për herë të parë këtë degë në vitin 84 dhe sot, pas shumë ndryshimesh dhe avancimesh të teknologjisë, ka diplomuar brezin e radhës. 29 të rinjë të ciklit master kanë marrë diplomat për informatikë. Në ceremoninë e bërë traditë për çdo universitet, merrnin pjesë drejtues të fakultetit, pedagog dhe familjar të diplomuarve.